Betohem solemnisht. Se do të jem i përkushtuar. Dhe do t'i qëndroj plotësisht besnik Republikës së Kosovës. Se do t'ju bindem urdhrave. Të Presidentit të Republikës së Kosovës. Dhe eprorëve të mi në pajtim me ligjin. Dhe se do t'i kryej detyrat e mia. Me zell, nder dhe dinjitet. Betohem solemnisht. Se do të zbatoj Kushtetutën e Republikës së Kosovës. Do t'i shërbej popullit dhe atdheut tim.